Falënderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë. Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë, mëshirë, rahmet kërkojmë. Salavatet, selamet, për shëndetjet tona më të përzemërta, ja dërgojmë Muhammedit alayhis salatu wassalam, familjes tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm, dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nusë Allahu Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të lartë, na bëjë edhe neve prej pasuesve dhe ndjekësve të sinqert të rrugës Muhammedit alayhis salatu wassalam. Vëllezër të nderuar, është një e vërtet që asnjëri prej nesh dhe asnjë njeri në tokë, në këtë jetë, në këtë botë, nuk e mohon dhe nuk dyshon në të. Po e vërtet është se shumica dërmuese, shumica e njerëzve e harrojnë dhe nuk mendojnë për të. E kjo e vërtet, pra që është e vërtet e pamohueshme nga askush, është vdekja. Shkaku kryesor që e bën njeriu ta harrojë vdekjen është dhënia e tepërt dhe vrapimi I njeriut pra pas kënaqësive të kësaj jete. Këto kënaqësi, edhe pse të vogla dhe të rrejshme, njeriun e verbojnë dhe e mashtrojnë, e bëjnë që t'i harrojë gjërat që janë më të rëndësishme, që janë më prioritare dhe më të dobishme për të. Kënaqësitë e kësaj jete e bëjnë që njeriu ta harrojë Allahun, krijuesin e tij. E bëjnë që ta harrojë përcjellësin, sunduesin dhe mbikëqyrësin e tij. Dhënia e tepërt mas kënaqësive të kësaj jete e bëjnë njeriun që të I harrojë obligimet që I ka ndaj familjes dhe shoqërisë. E bëjnë të harrojnë dhe mashtrojnë nga përgatitja që duhet të bëhet për me dalë para Allahut Azza wa Jall ditën e Kiametit. Thot Allahu Azza wa Jall: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وزبكروار njerëzve dashuria ndaj epsheve, dashuria ndaj qefeve dhe atyne që ja u kondët për me I plotësua epshet e tyne. Ata janë lakmitar ndaj grave, ndaj fëmijëve, ndaj grumbullimit pasurisë prej arit dhe argjendit, kanë dëshirë dhe janë të dhanun mas kuajve të mirë dhe të fortë, që sot mund spjegohet makina, kera të bukur dhe të fortë, bakti dhe tokë pjellore. Pra gjitha këto janë kënaqësitë e kësaj jete. Kjo është kënaqësia e kësaj jete. Allahu Azza wa Jall po thot. Ndërsa tek Allahu është kthimi më I mirë. Tek Allahu është shpërblimi dhe kënaqësitë më të mëdha. Dynjaja është mashtruese. E mashtron me kënaqësitë e saj të rrejshme njeriu.
janë të rrejshme dhe shumë të vogla dhe të cekta në krahasim pra me kënaqësitë e botës ardhshme, dhe këto bën shkaktar që njeriu t'i harroj obligimet që i ka ndaj Allahut dhe ndaj krijesave të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e krahason dynjan edhe ahiretin, kur i krahason kënaqësitë në këtë jetë dhe kënaqësitë në jetën e ardhshme, thotë kështu: nëse një njeri e fut gishtin e tij në ujin e detit dhe nxjerr, sa ka me marrë prej ujit detit? Diçka që nuk përmendet. Kënaqësitë e kësaj bote janë sikurse ai uji që është ngjit në gishtin e tij. Në krahasim me kënaqësitë e ahiretit është sikurse deti i gjanë dhe kafshë. Pra kjo është një krahasim për me kuptuar se sa vogla janë kënaqësitë e kësaj dynja që po bën sebeb që shumica e njerëzve me i humb shpërblimet dhe kënaqësitë e ahiretit. Më shtyri të flas për këtë çështje fakti se njerëzit edhe pse i kanë kushtet e mira, edhe pse asgjë nuk ju mungon, vrapojnë gjithë kohën mas dynjas. Gjithë energjin e tyne e japin për me mri diçka në këtë dynja. Edhe pse nuk ju mungon asgjë, me gjithë ato ankesat e tyne janë të mëdha. Sa më shumë, po mundëm me përkthym ndryshe, sa më shumë që po i mrim kushtet e dynjas, aq më shumë po ankohemi. Kështu po mduket. Prindrit tanë, hiç mos më shku më lart, kushtet i kanë pas shumë më të vogla se sa ne, por nuk janë anku si kur na që shankohemi sot. Kjo është një dukuri të gjithë, përveç atyne që i kanë frikë Allahun dhe këtë çështje e kanë çdo herë parasysh. Të pasurit mundohen me mishe me shpirt të i shtojnë milionat e tyne. Këta që jenë të mesëm pasurinje dhe të vafun, me çdo kusht mundohen t'i arrin të pasurit. Edhe pse e rrezikojnë jetën e tyne, e rrezikojnë derin edhe burnin e tyne. Po thënë, njerëzit që po mbesin rrugëve për më ardhë në perëndim, në det, edhe në tokë, e rrezikojnë jetën e tyne, vetëm se janë verbruar nga arritja e kënaqësive të kësaj dynjas. Për çdo vjet, me mia njerëz vdesin nëpër det, nëpër ujë, duke u munduar me kalua për më ardhë këto toka, tu mendu se këtu është xheneti. Ne e dim se çfarë xheneti është këtu. Sikur të ishin mundua, sikur ta kishin rreziku jetën e tyre për të arritur me të vërtetë tek xhenetet e Allahut Azza wa Jall, do të ishte më mirë për ta. Rrezikojnë jetën me familje, me fëmijë, për me ardhur këtu me u bë refugjat. Allahu na rujt, na dhash mend dhe logjik të shëndosh që ta shohim ku është e vërteta. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se ku është kënaqësia dhe kush konsiderohet i pasur. Hadithin e transmeton Imam Muslimi rahimahullah. Thotë, kur zgjohet në mëngjes besimtari dhe është i qetë në shpirtin e tij, dhe në shtëpinë e tij, i shëndosh në trupin e tij dhe ka bukën për atit, ai njeri është sikurse me ju dhanë e gjithë pasuria e kësaj bote. Një njeri që qohet mëngjes, në shpinën e tij është rahat, nuk ka problem.
nuk ka dhimbje të mëdha që e pengojnë me u ngrit prej shtratit. Edhe e ka ushqimin e mjaftueshëm për atë ditë, ky njeri është më i pasur i fytyrë tokës. Pse, çka bëjnë ata milionera apo miliardera? A bëjnë diçka më shumë se kjo? Vallahi jo, bile më pak. Milionerat mendojnë se janë të pasur, po vetëm mendojnë, në vërtet janë më të varfër se sa këta njerëz që kënaqen me këto pak të mira që i kanë. Ai kur nuk qohet sabah me unë me familjarët e tij me hongër bukë, qetë dhe rahat. Se çdo herë mend i ka andej këndej mos për humbë dhe 1 milion. Aq stres që ka dhe aq dyshime që i vinë prej shejtanit, edhe është shumë e vërtet, thotë se asnjë njeri nuk e ka mik të vërtet. Njerëzit që i kam rreth meje, edhe familjarët, nuk mdojnë, nuk nderojnë vetëm se për pasurinë që e ka. Duke u mendu për të gjëra, edhe gjumi nuk e bën rahat, po edhe buka nuk i hat me lezet si kurse që i hat ati dvarë. Jeto, puno, knashu në këtë botë, po mos e bën qëllim kryesor. Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'an: "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Dhe mos e harro pjesën e lejuar nga kënaqësitë e kësaj bote. Knashu, po mos e bën qëllim kryesor. Jeton këtë jetë, po një sy ta kesh në ahiret. Përgatitesh për atë. Banu zotnin i dynjas, i kësaj bote. Mos u bën rob i saj. Nëse të vrapojsh mas kënaqësive të kësaj dynje, je rob i saj. A nëse bësh rob i Allahut, Allahu komë ta afru, komë ta pun dynjan para teje, në shtruar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam po i thotë këtë fjalë. Për më preciz, do ta cekri hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushdo që e ka qëllim ahiretin, Allahu do t'ja pasuroj zemrën, do t'ja paksoj problemet në këtë botë, dhe të mirat do të i vinë edhe pse nuk i ka synuar. Ndërsa kushdo që e bën qëllim këtë botë, dhrapon mas kësaj jete, Allahu do t'ja sjell varfërinë para syve të tij. Kur nuk do të ngihet, kur nuk do të ngopet, kështu është natyra e njeriu. Dhe do t'ja shpërndan, do t'ja përhap problemet, dhe nuk do t'i vi nga dunjaja vetëm se ajo që ju është caktuar ma herët nga Allah Azza wa Jalla. Hadithin e transmeton Imam Ahmedi, e saktëson Imam Al-Albani rahimahullah. Dunjaja është vetëm një stacion i jetës. Nuk ja vlen që t'i bëjsh kushtet sikur nuk do të ndahesh nga kjo dunja kur. Është vetëm një stacion, sepse jeta e njeriu nuk është vetëm këtë dunja, ajo vazhdon. Vazhdon jeta në varr, vazhdon jeta e përhershme mas ringjalljes. Pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ka pas dyshek për me fjetë, për me pushua. Jo që s'ka pas mundësi me e bon, po për me na mësu neve se këtu jeni përkosisht. Kur sahabët vishin edhe shishin në gjendje pejgamberi alayhi salatu wassalam, ju vinte keq edhe mundojshin me ja afru diçka, me ja afru një dyshek, një vend për me pushu rahat. Thojke, qka ka mund me këtë dynja? S'kam lidhje unë me këtë dynja. Unë këtë dynja jam si kurse një kalors, si kurse një njeri që udhton, e shen një pem, një hije, nalet edhe pushon ta një kohë, madhe vazhdon rrugën. Thot, kështu unë jam në dynja. Kështu është njeriu në dynja. Imagjinoni njeri që kalon për me pushu me një vend,
gjysore nalet në një vend për me pushu, edhe fillon e pregatitur si kurse me jetu aty 50 vjetë, 60 vjetë. Këtë kishin mi thamë, po pse po mundohesh atë shumë, se vetëm gjysore kime ne. Po bash gati si kurse me jetu 60 vjetë këtë vend. Një ashtu edhe njeriu, këtë jetë, këtë dynja, është shumë e shkurtë. Pse me dhëmë gjithë energji, këtë dynja, me harrua Allahun, me harru të mira, me harrua që ka ahiret ma vonë. Pejgamberi a.s. edhe pse nuk ka pas hiq kushte, kur nuk është ankuar. Se që kjo është pak e tepërt. Sikur këtu, sikur në vendlinjet tona, njerëzit ankohen shumë. Do shta në shpi e ka 1 kera, 2 kera, ka me hangër e me pi, nuk me ndohet për ata, po anko, që s'ka, se kemi ata, se kemi ata, se kemi ata. Me shpërndas zeqatin është fështirë me gjithë fukara. Me gjithë fukara real është fështirë. Kur po na japin do njerë zeqatin për mja uqua atje, po kemi fështirë me gjithë fukara. Qysh me adhon zeqatin njeriu që i ka 2 kera shpi? Zeqatin e meriton a i cili s'ka me hangër, s'ka me pi. Allahu na ngop të shpirtat tonë, se trupat i kemi të ngopë. Shpirt jemi të dobët edhe fukara. Pejgamberi a.s. pja u tregoj një frekuencë, apo një ngjarje të shkurt tjetës pejgamberit a.s. Një ditë din në rrugë edhe takohet me 2 shokët më të afërt që i ka pas. Ebu Bekrin edhe Omerin, radiallahu anhu. Edhe i pyetën, i thotë, për ku jeni nisë? Çka ju ka nxjerrë në këtë kohë? Të dytë, të dobët dhe të lodhët, thënë ja Rasulullah, na ka nxjerrë prej shtëpisë uria, të untit. Jemi untuar, kemi dalë mos po gjojmë diçka me hangër. Pejgamberi a.s. thotë, pasha Allahun edhe mu më kanë nxerë që ajo që ju kanë nxerë juve. Edhe mu më kanë nxerë për shpisë uria. Po hajde po shkojmë të një ensari, mendojmë se aji do të na jep në hangër me ti. Edhe shkojmë. Kur mërin të ensariju, den gruja e vetë edhe thot prit një pak se tash do të vjen burë jam. Ka shku me marë ujë taza. Edhe pa u vënua vjen ensariju, edhe gëzohë, thot, elhamdulillah, pas ka nardë musafirët më të mirë, pas ka nardë musafirët më të preferuar, gëzohët edhe falenderën Allahun azza wa jall. Edhe pa u vënua, i bjerë një emë me hurma thata, me hurma taze, edhe ja afron pejgamberit edhe Bekrit në Omerin radiallahu anhu. Fillon e ha. Pa u vënua ensariju, për me respektuar pejgamberin a.s. edhe mysafirët përgjithësi, e merë thikën edhe shkon me e prej një dele. Pejgamberi a.s. nuk dojke, edhe ma në fund e pa insistimin e sahabijut, i thot, therën një që nuk milet. Shkon sahabiju, e prej delen, ja u pjek mishin edhe ja u vjerë. Sa hanë, ngopën, i kalën do momentet mira, e falenderojnë Allahun azza wa jall, në fund pejgamberi a.s. a di çka po ju thot këtyne? Thot, pasha atë të cilin shpirti im është në dorën e tij, për këto të mira Allahu azza wa jall ka më na pyet. Duhet jeni falenderues, sepse keni dalë për shtëpisë juaj të unët, edhe Allahu azza wa jall ju dha me hangër e me pi, e tash po hini në shpinë e juaj të ngopën. Falenderone Allahu. Na sa të mira i kemi, a jemi të falenderone mjaft Allahu azza wa jall.
Njëherën po ngi mirë, edhe janë ka kujtua sahabës se mos e harroni këtë falënderim. Njëherë, shumë të në rasteve janë kanë të unët sahabët edhe pejgamberi a.s. Vëllezër të nderuar, keni kujdes nga lakmia e knaqësive të kësaj bote. Keni kujdes nga lakmia e pasurisë që e kanë të tjerët, se ndoshta të bëjnë të pakënaqur me caktimin e Allahut. Mundet që lakmia e tepërt me të bërë xheloz edhe me harrua falënderimin e Allahut. Mund të harrosh përgatitjet që duhet me i bërë për me dalë para Allahut ditën e gjykimit. Lakmoj vetëm ata njerëz që Allahu nuk ka dhënë pasuri edhe nuk ngopën duke e shpërndarë ata. Lakmoj ata njerëz që Allahu Azza wa Jall ju ka dhënë fuqi dhe vullnet me kënë çdo herë në ato vende ku ndihmohet, ku është hajër. Lakmoj ata njerëz që ishin çdo herë të shku në xhami, çdo herë ku bëhen punët e mira, ai është prezent. Këta njerëz kërkoj prej teje që të i lakmojsh. E lusim Allahun Azza wa Jall na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra. Lusë Allahun Azza wa Jall na ruaj nga çdo sprov e kësaj jete. E lusë Allahun Azza wa Jall të i ruaj të rit dhe të reja tona nga mëkatet. E lusë Allahun Azza wa Jall të i shëroj të smurët tanë, të aletësoj pleçnin pleshve tanë, të i mëshiroj të vdeknit tanë, e kunu ma të smahun, wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون